formatin ose me elementet që të përmbaj fleta votimit për 14 majin, me qënë se kemi një konflikt të nxehtë në Partinë Demokratike për emrin e kryetarit partiz, da jo mund të marrë ose mund të mos marrë zgjidhje pas nesër. Do të ketë fleta votimit një vend të posaçëm për të shënuar emrin e kryetarit partiz? Po, është parashikimi ligjit. Në fletën e votimit shënohet emri i kryetarit të partiz politike. Faleminderit. Dhe pyetja e fundit, meqense përfunduam një mbledhje në të cilën pam ndjes, po pam ndoshta edhe vetëm peshq të velgjur në kuptimin metaforik, të atyre që ndërshkohen ose sillen për ndëshkim përpara jush. Ndërkohë që kemi parë sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, ministra në pushtet, drejtues politik të partive që nuk e ndalin turravrapin e përditshëm, që bashkë me kryetarët e bashkive apo bashkë me kandidatët potencial të partisë në pushtet, bëjnë inspektime të investimeve të vazhdueshme që janë bërë me fondet publike. A është kjo zbatim të ligjit dhe të frymës për cilët është bërë ky ndryshim kodin zgjedhor? Çfarë ne shqyrtuam të paktën sot kishte të bënte me veprimtari të institucioneve publike, por që nuk i kishin këto karakteristika dhe nuk ju prezantua KQZ-s në asnjë mënyrë ky informacion, qoftë nga parti politike, po qoftë edhe nga organizata të shoqërisë civile. Për disa prej tyre ne jemi në proces verifikimi sepse ka disa indicie që ka marrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në lidhje me pak a shumë atë që dhe ju thot. Jemi në proces shqyrtimi të këtyre rasteve. Gjithsesi e shfrytëzoj rastin për të thënë që edhe njerë, qoftë kryetar të bashkive apo qoftë dhe funksionar të tjerë publik, janë të lirë që të ushtrojnë kompetencën e tyre në përputhje me parashikimet e ligjit. Por nuk ka asnjë arsye, përkundrazi, është e dënueshme edhe formalisht nga pikpamja ligjore, nëse këtë aktivitet ata e kryejnë në shoqërinë e drejtuesve politik, e deputetëve apo dhe funksionarëve të tjerë politik. Nëse do duan që të promovojnë arritjet e tyre, ditën e nesme le të veshin bluzën e partisë politike pa pjesëmarrjen e stafit dhe nënpunësve të bashkisë apo ku dëgjon të institucionit tjetër, por në rastin kur shkojnë për punë nuk ka asnjë arsye, pjesë është e kundralishme, nëse këtë bëjnë duke shkuar me funksionar politik, deputet, kryetar partish. Nëse ne do të verifikojmë një rast të tillë, nuk kemi asnjë lloj hezitimi për të sankcionuar këta funksionar publik, pavarësisht hierarkisë së tyre. Kjo është kaq e thjeshtë dhe nuk ka asnjë arsye pse do duhet ta sfidojnë ligjin, mendoj unë. Po gjithsesi është çështje e tyre në fund fundit.